Qesia ambasadorët Kajani, nderuar kryetari i Bashkisë Shkodër, nderuar zoti prefekti i Shkodrës, nderuar zoti Karacoli, përfaqësuesi i rajonit të Markës, të nderuar përfaqësues të agjencive shtetërore shqiptare dhe të Hercegovinës, zoja Gjako dhe zoja Skutor, nderuar zoti konsul, të nderuar përfaqësues të partnerëve dhe projektit Nex, të nderuar kryetar të zgjedhur dhe përfaqësues të komunave dhe bashkive të qarkut Shkodër, të nderuar pjesëmarrës. Në emër të Këshillit të qarkut Shkodër, lejoni të përshëndes dhe t'ju uroj mirëseardhje në qytetin e Shkodrës, si një tjetër zotshpirt i kësaj familje së madhe që quhet Shkodër. Prania juaj në këtë aktivitet është një inkurim tjetër i madh për ne dhe përpjekjet tona të përbashkëta për të kthyer qarkun Shkodër në një rajon të zhvilluar dhe të integruar me iniciativat e bashkëpunimit rajonal dhe evropian të drejtë për të rrallëtur me dinjitet për krah rajoneve të përparuar të Bashkimit Evropian. Konferenca organizohet nga Këshilli i Qarkut Shkodër dhe bashkëpunim me rajonin Marke si aplikant drejtues i projektit. Kjo konferencë do të jetë një rast unik për të theksuar rëndësinë e një projekti të tillë si merret me inovacionin dhe kërkimin dhe bashkëpunimin brenda makroregionit Adriatik Jonian. Atje do të kemi hapësirë për shkëlqimin e përvojave për krahasimin e potencialeve të secilit nga 11 partnerët e projektit Nex, që synojnë që bashkërisht të rrisin konkurrencën në territorin e tyre. Koncepti i zgjerimit të Europës në ditë të sotme kërkon kapacitetet të menaxhimit të diversitetit dhe të konkurrueshmërisë, duke ruajtur një të njëjtën kohezion. Në këtë kontekst, makroregioni i Adriatikut përfaqëson mundësinë konkrete për tejkalimin e kufizimit dhe kontrasteve dhe ofron mundësi të reja veçanërisht në fushën e kërkimit, inovacionit dhe transferimit të teknologjisë. Këto koncepte kohët e fundit po përballen me sfida të reja për shkak të faktorëve të tillë, siç janë ndikimi i globalizmit, dalja produkteve dhe teknologjive të reja të depërtuara, vështirësia në zgjedhjen e burimeve financiare në veçantë në një kontekst industrial të zontuar dhe kapital të mjaftueshëm, dorëzimit të inovacionit që zhvillohet në sisteme ose rrjete të hapura nëpërmjet ndërveprimit të aktorëve të cilët janë të ndryshëm në kompetenca dhe në aftësi dhe objektiva. Projekti Nex është një përgjigje për këto sfida, duke ofruar një vend të integrimit dhe të bashkëpunimit të bazuar në një përzierje origjinale të shoqërimeve virtuale, një platformë online për shkëmbimin e informacionit, akses në shërbime të përbashkëta, shërbime dhe produkte dhe materiale të ofruara drejt për drejt partnerëve SME-le, si anave kërkimore dhe transferimit teknologjisë, institucioneve dhe aktorëve tjerë për integrimin dhe kapitalizimin e njohurive tyre për rritjen e transferimit teknologjisë dhe shfrytëzimit e njohurive në sektor kryesor të inovacionit të zonës së Adriatikut. Në fakt, qarku Shkodër, vitet e fundit ka normal një iniciativë mjaft energjike në bashkëpunim me partner tjerë, qoftë rajonal, qoftë evropian, duke aplikuar në programe të ndryshme europiane dhe donatorë të ndryshëm ndërkombëtar për të duke arritur një bashkëpunim mjaft mirë dhe duke konkluduar me projekte konkrete, të cilat ne jemi në fazën e zbatimit. Një nga këto projekte është projekti Nex, por do të përmendja janë edhe projekte tjera të financuara apo të mbështetura nga IPA Adriatik, siç janë projekti për trit, Youth Adrinet, apo projekti për qeverisjen për mirë qeverisjen Adrigot, të cilët po zhvillohen me një sukses të plotë. Nisma të tjera, siç janë integrimin në mjaft organizata ndërkombëtare, sidomos europiane dhe rajonale, siç është antarësimi në Euroregionin Adriatik Jonian, është një shans i mirë për koordinimin dhe bashkëpunimin me vendet e rajonit për pjesëmarrje në strategji të përbashkëta të zhvillimit të Shkodrës, të qarkut Shkodër në kuadrin e zhvillimit të këtyre vendeve kësaj shoqate apo kësaj organizate në kufit apo në brizet e Adriatik Jonian. Dy fjalë për Euroregionin.
Euroregioni, ku ban pjesë 6 shtete anëtare, është themeluar në vitin 2006 në Pulë të Kroacisë, dhe ka për qëllim promovimin dhe bashkëpunimin transnacional dhe ndërrajonal midis rajonet e autoritetet lokale të Adriatikut dhe të Jonit. Këshilli Zjarrit të Shkodrës është një anëtar themelues të kësaj organizate. Sot kjo shoqat numër 26 anëtar nga 6 vende pra, nga Italia, Kroacia, Malezi, Shqipëria, Grecia dhe Slovenia. Janë rreth 200.000 km², një sipërfaqe mjaft e madhe, ku jetojnë një popullsi prej 20 milion banor, dhe së shpejti ne do të jemi pjesë e strategjisë makroregionit Adriatik Jonian, një iniciativë e filluar nga Bashkimi Evropian. Dhe në 2014 do të konkludojmë me këtë strategji. Unë me këtë rast falenderoj që si donator që kanë mbështetur këto aktivitete, në mënyrë të veçantë qeverinë italiane, e cila ka qenë mbështetësja dhe promovuesja kryesore të këto iniciativa, qoftë në antarësimin tonë në këto organizma të rëndësishme, qoftë në ndihmën e drejt për drejt dhe bashkëpunimin si jetë në zhvillimin e projekteve, siç është projekti sotit me lead partner regionin Market, por sidomos me mbështetjen që ka dhënë ambasada italiane në Shqipëri dhe konsullata në Shkodër për zhvillimin e këtyre marrëdhënieve dhe sigurisht që ne kemi një objektiv të përbashkët me gjithë këtyre partnerëve të mbledhur sot. Synimi jon i përbashkët është bashkimi në Europën e Bashkuar. Unë uroj suksese kësaj konferencë dhe sukses të plotë i projektit dhe projektet tjerë që sa të faleminderit.